Se Mustafen e zhvarrosën te brryli me lisa. Asaj rrugice gjarprore bartën e bartën mbi kreh një det plisa. Mali m'u ankua për një lesë, Bregorja qante pa ndarë për një vocërrak me ples, Dardha u gere me tha me kalbet frytin rremë. Ju lutem, ma ktheni Mustafën tem. Vorrezat te udhëkryqi u përgjegjën ankesë. Rrugës Mitrovicë Pejë kalojnë qentë pa besë. Llozin derës hiqnjani dikur natën vonë me krizë mitralozi Mustafa s'kthehet ma askund.